Partia Demokratike dhe Partia Socialiste nuk bien dakord për emrin pasues të mandatit lënë bosh nga deputete socialiste Rudina Seseri. Në mbledhjen e këshillit të rregullores, mandateve dhe imunitetit për verifikimin e mandatit deputetit Gjon Bardhi në drejtimin e kryeparlamentares Josefina Topalli, antarët vendosën të drejtojnë kuvendi përmes një raporti që mban dy qëndrime. Partia Socialiste ka refuzuar emrin e Gjon Bardhi si pasues të Rudina Seserit, duke qenë se aktualisht ai ushtron postën e kreut aktual të bashkisë Fushkrujës, duke kërkuar që mandatit i kaloj Edison Konomit. Kundërshtimi nga mazhoranca dhe deklarata e saj se do të çojë çështjen për interpretim në gjykatë kushtetuese kanë gjelur reagimin e opozitës, sipas së cilës të djathtë kërkojnë të mbajnë peng mandatin që i takon asaj me ligj. Në mbledhjen e 13 janari, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mandatoi me shumicë votash kryebashkiakun e Fushkrujës si deputetin më të ri të Partisë Socialiste. Pas refuzimit të këtij të fundit, Komisioni Qendror Zgjedhor vendosi që kjo çështje t'i kaloj kuvendit, që është organi kompetent për mandatet e deputetëve.